Një nga shtetet nordike me të cilat Kosova ka raporte të shkëlqyera është Finlanda. Finlandezët njihen si populli më i lumtur në botë, ndërsa shteti është siguruar që ata të jetojnë në mirëqenie dhe të gëzojnë një standard që sidomos sot ku shumë shtete të zhvilluara, sidomos në Evropë, po kalojnë momente lëkundje ekonomike, ja kanë lakmi Finlandës dhe e marrin si shembull në shumë fusha. Për të mësuar më shumë rreth Finlandës dhe finlandezëve, dhe si po e përjeton qëndrimin zyrtar në Kosovë, kam nderin e veçantë që të zhvilloj një bisedë me ambasadorin e Finlandës në Kosovë, zoti Matti Nissinen. Herra Nissinen, tervetuloa Glam Radionja minun podcastimi. Kiitos paljon. Thank you for having me. Thank you very much. Faleminderit. Po mundohesha të ju uroj mirëseardhje në gjuhën tuaj dhe ishte e vështirë. It was difficult. Artikulimi juaj ishte perfekt. E keni thënë shumë mirë. Okay, I would like to start the conversation. Faleminderit. Do të doja të fillojmë bisedën me atë se si nis dita juaj, si është rutina juaj e mëngjesit. Më pëlqen të filloj ditët e mia shumë herët. Gjatë ditëve të punës zgjohem herët dhe më pëlqen që të shijoj kafen, të përmbledh mendimet e mia para se të filloj punën. Nuk më pëlqen të nis ditën me nxitim, kështu që e nisi me qetësi. Zakonisht të zgjohem në orën 6:30 dhe ngadalë e nisi ditën. So, do you like coffee? Ju e pëlqeni kafen, por e pëlqeni kafen që përgatitet në Kosovë, macchiaton? Është e mrekullueshme. Ne finlandezët konsumojmë shumë kafe. Ndonjëherë bëj mix. Një ditë pi kafe të stilit finlandez, një ditë macchiato, varet nga disponimi im. One day I might have a Finnish coffee and the next day maybe a macchiato. So it depends on my mood. So it's amazing. I would like to Do të doja ta provoj kafën finlandeze. Por sa i takon mëngjesit, preferoni mëngjesin tradicional kosovar apo mbetet favorit mëngjesi tradicional finlandez? Kosovar breakfast or do you stick to your traditional Finnish breakfast? That also depends on the day. During the weekdays Edhe kjo varet nga dita. Gjatë ditëve të javës mëngjesi im është shumë i thjeshtë. Mund të shijoj bukë finlandeze me kafen time të mëngjesit. Gjatë fundjavës ka më shumë kohë dhe nuk kam obligime të punës. Mund të shijoj një mëngjes kosovar. Ndoshta shkoj në ndonjë nga kafiterit. Pra, varet nga ditët. And enjoy my breakfast there. So it depends on the day and during the weekends I allocate more time for that. So, have you tried palachinkat? A i keni provuar palachinkat, flijat, kebabët dhe ushqime tjera tradicionale? Cili ushqim shqiptar është i preferuar juaj? Well, I like to say that food is among the finest things in life. Dua të them se ushqimi është ndër gjërat më të mira në jetë, prandaj edhe shijoj ushqimin e mirë. I kam provuar dhe vërtet i kam shijuar shumicën ushqimeve tradicionale kosovare. Kosovar foods and I would like to add that maybe Do të shtoja që kur shkoj në restorante tentoj të gjej ushqime tradicionale, sepse vërtet e pëlqej ushqimin në Kosovë. And I like to learn more about it. So yes, Po, i kam provuar mund të them gati të gjitha ushqimet. Probably most of the cuisine here. Dhe cili është i preferuari juaj? One of my absolute favorites. Një nga më të preferuarat e mia janë mantijat e vogla. Vërtet më pëlqejnë shumë. Yeah, mantijas are great. I really want to know how Do të doja shumë të di si është dita e një ambasadori. Të jesh ambasador, të kesh përgjegjësi të mëdha, të bën, të mendosh si mund të jetë një ditë e juaja. Well, I don't have a working schedule, so basically Unë nuk kam një orar pune, prandaj mund të them se jam në punë gjatë gjithë kohës, 24/7, që do të thotë se nëse ka ndonjë zhvillim për të cilin unë duhet të jem në dispozicion, unë jam gjithmonë aty. But of course, Por sigurisht çdo javë është ndryshe. Ndonjë javë mund të jetë shumë e qetë, por janë disa javë si kjo tani, që ka shumë aktivitete, ndërlidhet me shumë elemente, me vëzhgime politike, analiza dhe forma për ta kuptuar sa më mirë vendin. Observations, analysis, giving my capital the best possible understanding of the country. But then there are Pastaj ka edhe elemente të tjera. Më pëlqen të flas me shoqërinë, të kuptoj shoqërinë, të marr pjesë në evente, të bëj intervista si kjo sot. Dhe të them të drejtën është punë interesante. Portfolio, but
highly fascinating. At least for me, it's really an interesting job. Mr. Ambassador, you said that you like... Zotri ambasador, ju thatë se ju pëlqen të flisni me njerëzit. Çka mendoni dhe çka ndjeni kur flisni me kosovarët, veçanërisht me të rinjt? Young people. Well, young people, since you mentioned, that is one of the top priorities of our embassy. Të rinjt janë top prioriteti ambasadës sonë. That empowering young people is so important. Ne vërtet jemi të fokusuar te rinia dhe mendojmë që të fuqizojmë të rinjt është shumë e rëndësi. I really enjoy Prandaj duam të mbështesim përpjekjet e tyre në ato që bëjnë. all people, including young people, how they see the society. Ne vërtet e shijojmë të dëgjojmë eksperienca nga të gjithë njerëzit, por sidomos nga të rinjt. Si e shohin ata shoqërinë, si është jeta e tyre, si janë ëndrat e tyre për të rinjt. Kjo të jep një mundësi të mirë për të kuptuar shoqërinë. Nëse flet me grupe të caktuara, atëherë kupton shumë për gjithë shoqërinë. I think it's important to speak to as widely as possible. How can you... Si mundet ambasada juaj të fuqizojë rinin në Kosovë? Kosovo. Well, we do a lot. For example, this week alone, we have organized Ne bëjmë shumë. events. Për shembull, këtë javë kemi organizuar një event të madh me të rinj nga grupe të ndryshme. One faculty I kam takuar të rinj të fakultetit të sportit, from the university, duke punuar e bashkëpunuar me ta. networking, collaboration. Gjithashtu edhe një grup tjetër të fokusuar në studimin e Bashkimit Evropian. Dhe aty kemi pasur shumë diskutime të mira për perspektivën e Kosovës në BE dhe çfarë të rinjt mund të bëjnë në këtë drejtim. Perspective for Kosovo and what do these young people think about it. So I think it's Ne duam të dëgjojmë ata dhe duam të ndajmë me ta përvojat tona nga Finlanda. own Finnish experience if it's useful for them in the future. In the other hand, we have a lot of young people who want to leave. Nga ana tjetër, janë shumë të rinj që duan të largohen nga vendi. Pretendojnë të shkojnë në Gjermani, Zvicër ose edhe në Finland. Cili është gjykimi juaj në këtë temë? But I think that we can do more to keep them in Kosovo. What's your point of view in this subject? Well, it's twofold basically. I think it's important for people to travel. Mendoj se është e rëndësishme për njerëzit që të udhtojnë dhe të mësojnë për kultura tjera, ose të shohin si gjërat janë bërë në vende tjera në mënyrë që të kuptojnë se ka gjëra që nuk kanë nevojë të shpiken në vendet e tyre. Find the best practices abroad. So I think that's a good side of moving abroad. Prandaj kjo është një mundësi e mirë për të lëvizur dhe për të mësuar nga vende tjera. Other countries. On the other hand, of course, Sigurisht Kosovës i duhen këto ekspertiza në mënyrë që të zhvillojë shoqërinë e saj dhe mendoj se këta shembuj që po i dëgjojmë nga diaspora janë shumë të mirë. These examples, what we are hearing from diaspora community, for example from Finland, some of them travel here quite frequently and they Për shembull, diaspora nga Finlanda, disa nga ata udhtojnë këtu dhe sjellin ndihmë në vendin e tyre, dhe disa nga ata edhe kthehen në Kosovë përgjithmonë. Dhe mund të sjellin eksperiencën finlandeze që është potencial i madh, por me shpresë që të shfrytëzohet në mënyrë të qëndrueshme, në mënyrë që shoqëria të fitojë nga këto eksperjenca. It can be done in a sustainable way, so that the society benefits from this experience. Exactly. So, I would like to know Dua të di më shumë për ju në raport me Kosovën. Ju jeni ambasador që nga viti 2022. Ka qenë kjo koha kur për herë të parë keni ardhur në Kosovë? And have you ever been here before that? Yeah. My first time here was, I think, 2017. Hera ime e parë në Kosovë ka qenë në vitin 2017. Në atë kohë punoja me ministrin e jashtëm të vendit tim dhe ai po e vizitonte Kosovën në një vizitë zyrtare. A short one. Usually the visits are short, so we stayed only for a few days. Ishte vizitë e shkurtër për disa ditë, por e kujtoj përshtypjen time për atë kohë. Ishte vërtet pozitive. My first visit here. Edhe pse atëherë nuk e kam ditur që një ditë do të jetoja këtu. I would one day be living here more permanently. Yeah, it's interesting. And from the other hand, I would like to know, do you like other cities, like you live in Pristina? Nga ana tjetër, më intereson të di nëse ju pëlqejnë qytete tjera, keni qenë në Pej, Gjakova apo Prizren. Other things, but what about other cities?
other part of Kosovo. Yes. Have you been there? Peja, Gjakova, Prizren, Yes. wherever. Quite a lot, actually. I think it's equally important to know the other big cities and municipalities, and even smaller. Disa herë, mendoj që është njësoj e rëndësishme të njoftohem edhe me qytete tjera, edhe me komunat më të vogla. Qëllimi i punës sime është që të njoh mirë shoqërinë dhe është shumë e nevojshme që jashtë kryeqytetit të mësojmë për shoqërinë. To go outside of the capital region to learn about it. So I try to do it quite frequently. Mendoj se kam vizituar shumicën e qyteteve të mëdha dhe një pjesë të madhe të rajoneve më të vogla. Cities in the country and a lot of the smaller ones as well. Dhe a mendoni se Peja është qyteti më i bukur? Se për shembull unë jam nga Peja. I sort of understood that from the question. E kuptueshme kjo nga pyetja. Është vend shumë i mirë dhe duhet të ndjesh krenare për të. Of course, I'm joking because we have a lot of different cities with a lot of... Sigurisht po bëj shaka sepse kemi shumë vende të bukura në Kosovë me plot të rinj që punojnë shumë, por doja ta kishim bisedën më të relaksuar. That word. Sa e lehtë apo sfiduese ka qenë për ju që të vini në Kosovë? Vini nga një vend me klimë ndryshe, kulturë e ushqim ndryshe. A është e vështirë për finlandezët me jetu në Kosovë? Because you came to a country with a different climate, different culture, different food. It's difficult for Finns to live in Kosovo? I wouldn't say that it's difficult, and especially if you're a diplomat, it's sort of Nuk do të thoja që është e vështirë, sidomos nëse jeni diplomat, sepse vjen me natyrën tonë, sepse ne kemi dëshirë të eksplorojmë vende dhe kultura të ndryshme. It's part of our work and part of our life. Unë kam jetuar me herët në Belgjik, në Zvicër, në Sloveni, prandaj e di si është të zhvendosesh në një vend tjetër. Switzerland, Slovenia. Për mua ka qenë kënaqësi që nga momenti i parë kam ndjerë që është një vend i mirë dhe kam ndjerë veten në shtëpi. For me, coming here was actually very pleasant. From the first moment on, I really felt like it's a nice place and I felt Njerëzit janë shumë të mirë, mikpritja është e madhe, nëse jam në rrugë dhe dukem se kam ndonjë problem ose pyetje, gjithmonë është dikush për të ndihmuar dhe kjo është pjesa më e mirë e qëndrimit këtu. walk around in the city and I don't know, if I look a bit lost or I have some problem or question, there's always someone to help. It's really the best part of the country, I would That's say. amazing. I like how you describe Albania. E mrekullueshme, më pëlqen si i përshkruani shqiptarët, kosovarët, sepse jemi një. Ju mungon dimri dhe bora sepse nuk kemi më borë dimër në Kosovë. Winter anymore in Kosovo. Well, I have seen many winters during my life, so I maybe Në fakt kam parë shumë dimra gjatë jetës sime. Nuk di a jam tipik finlandez në këtë drejtim, por mund të jetoj me dimër pa borë. Më pëlqejnë aktivitetet në borë si skijimi dhe të tjera, por mendoj se çdo vend ka karakteristikat e veta. Dhe kur kthehem në Finland i shijoj ato aktivitete, por në Kosovë fokusohem në gjëra tjera në kohën sa jam këtu si ambasador. Focus for the time when I'm posted here as ambassador. So it's amazing because I would like to go to Finland. Është e mrekullueshme qasja juaj. Unë do të doja të shkoj në Finland vetëm për borën, sepse kemi vite pa e parë borën. For years. Well, you can do it very easily. I will. There's a direct flight. Mund ta bësh këtë shumë lehtë, është një fluturim direkt nga Prishtina në Helsinki, është vetëm 3 orë. Snow and skiing. Dhe nëse të pëlqen bora dhe skijimi, mund të shkosh në Lapland. Është shumë i popularizuar dhe mendoj se ky dimër ka shënuar rekord për numrin e turistëve nga shtete të ndryshme. Winter was a record year for receiving tourists from abroad to visit Lapland. They love snow. You know that Santa Claus. Atje jeton edhe babagjyshi, është vendi ideal për të skijuar, për të takuar Santën dhe për të parë dritat e veriut. It's the most typical time of the year for skiing, meeting Santa, maybe seeing northern lights, which are beautiful. So there are many possibilities. So I have a picture of that. Tashmë e kam një imazh të kësaj bukurie përpara dhe është e mrekullueshme. Ne do dëgjojmë pak muzikë që vendos arsimi e po kthehemi për të vazhduar bisedën. Some music and we will get back to our conversation.
U rikthym përsëri për të vazhduar bisedën e veçantë me ambasadorin e Finlandës në Kosovë. Është një energji e jashtëzakonshme pozitive këtu në studion tonë dhe ne po marrim shumë le të themi eksperjenca dhe përshtypjet e ambasadorit edhe për Kosovën, por gjithashtu edhe për jetën e tij në Finland, për jetën se si bëhet në Finland dhe për mënyrën se si jetojnë finlandezët. Mr. Ambassador, at the beginning of this show, Zotri ambasador, në fillim të kësaj bisede unë thash se marrëdhëniet mes Kosovës e Finlandës janë të shkëlqyeshme. Në cilat fusha bashkëpunimi është më i suksesshëm e në cilat fusha duhet të bëhet më shumë? I agree with you saying that our collaboration and relationship is excellent. That is entirely true. Pajtohem me ju kur themi se marrëdhëniet tona si shtete janë të shkëlqyeshme, është totalisht e vërtetë. Në dekada Finlanda ka qenë pjesë e përkushtuar për të përkrahur Kosovën, qysh në kohën e shpalljes së pavarësisë. Ne kemi një trashëgimi të fortë të këtyre raporteve nga presidenti Ahtisaari dhe ndër vite jemi duke ndjekur këtë, duke pasur një bashkëpunim të mirë. Pra, politikisht kemi raporte të mrekullueshme dhe raportet mes njerëzve janë të afërta. Më vjen mirë që folëm për diasporën, sepse mendoj që është diçka që ne mund ta përdorim si potencial për të ngritur njohuritë e dyja vendeve. Por ajo që do doja të shoh më shumë dhe do doja të theksoj është zhvillimi ekonomik. What I would like to see more and what we are really emphasizing in our daily work is economic cooperation. Ne mundohemi të sjellim më shumë investitor finlandez në Kosovë, sepse unë besoj se ka potencial të pashprehur. Në anën tjetër do të isha shumë i lumtur të shija produktet kosovare të shitën në Finland, në marketet e tyre. Pra jemi duke punuar shumë që kjo të jetë pjesë e bashkëpunimit tonë. Sold in Finnish supermarkets, etc. So we are working quite hard on making that a bigger part of our collaboration. Mendoj se sektori i turizmit gjithashtu ka shumë për të ofruar në Kosovë dhe kjo është diçka në të cilën ne fokusohemi gjithashtu. As well. So this is amazing. It would be great for Kosovars to have like. Kjo është e mrekullueshme sepse do të jetë shumë e mirë se ardhur për kosovarët të vinë projekte që e forcojnë ekonominë e cila është shumë fragjile. In Kosovo we have like this fragile economy and we should do more. In the first part of this podcast we talked more. Në pjesën e parë të këtij podcasti ne folëm shumë për Kosovën. Tani dua të flasim më shumë për Finlandën dhe finlandezët. Gjithmonë pyes veten dhe të tjerët, çka i bën finlandezët popullin më të lumtur në botë? People in the world. Well, this is true, and actually we have been the happiest nation in the world for 7 years in a row, which is quite remarkable. Kjo është e vërtetë, ne kemi qenë populli më i lumtur në botë për 7 vite me radhë, që është mbreslënse, dhe të jesh populli më i lumtur nuk ka të bëjë me buzëqeshjen apo të bësh shaka. Ka të bëjë me diçka ndryshe dhe në analizën time ka të bëjë me elemente bazike të shoqërisë. Ka të bëjë me ndjenjen e sigurisë që njerëzit kanë. Mirëqenia nordike ju garanton njerëzve edukim të nivelit të lartë, shërbime të mira mjekësore e sociale, dhe të gjitha këto njerëzit duan t'i kenë në jetë. And all those things that you would want to have in life, and also if you have Edhe kur njerëzit kanë probleme në jetë siç kemi ndonjëherë secili nga ne, e kanë ndjenjen që shoqëria asnjëherë nuk të lë vetëm. Ti e ke një siguri se do të kesh mbështetje derisa të jesh përsëri në këmbët e tua. Mendoj se ky është një element pse finlandezët janë njerëz të lumtur. So I think that's probably a big element of us being so happy in Finland. And that's true. So Kjo është e vërtetë, prandaj janë të lumtur dhe janë më pak të stresuar dhe sigurisht se do të buzëqeshin. they are smiling. So it's a very good point. Mr. Ambassador, I will tell Zotri you some ambasador, facts about unë do të tregoj disa fakte për Finlandën, ndërsa ju më jep një përgjigje me po ose jo. Mund të shtoni edhe ndonjë koment. in relation to each fact. But you can also add a comment. Finlandezët ofendohen nëse dikush e ngatron kulturën e tyre me kulturën suedeze. Është kjo e vërtetë? You are really testing my diplomatic skills here for Vërtet se je duke testuar aftësitë e mia diplomatike këtu. Mendoj se kur është fjala për fqinjet tanë të dashur suedez, ne jemi shumë të lumtur që i kemi fqin dhe jemi shumë krenar për kulturën tonë nordike. Por mendoj që shumica finlandezëve preferojnë të identifikohen si finlandez në radhë të parë.
Pra është një pyetje e vështirë për mua që të përgjigjem, por e bëra më të mirën. In the first place. So that's a very difficult question for me to reply, but I tried my best. Okay. Finlandezët ofendohen nëse hynin në shtëpitë e tyre me këpucët e mbathura? Yes. In Finland it's customary Po, to leave your në shoes Finland është outside, zakon që të lihen këpucët jashtë kur hyn në shtëpi. Dhe kjo besoj vjen si pasojë e klimës me shumë borë dhe sigurisht lagështisë. Dhe nuk mund ta paramendoj si do të ishin brendësitë e shtëpive nëse do të hynin njerëzit me këpucë brenda. the apartments would look like if you would wear your shoes inside. Yeah, exactly. In Finland, 9 nga 10 shishet e plastikës në Finland riciklohen dhe pothuajse 100% e shisheve të qelçit reciklohen. Është kjo vërtet? Oh yes, that's absolutely true. Po, kjo është absolutisht e vërtet. Mendoj se kemi një nga sistemet më të avancuara të depozitit në gjithë botën. Pra, le të themi kur ju e bleni një shishe nga dyqani, të gjitha dyqanet që shesin këto produkte kanë gjithashtu përgjegjësinë që të pranojnë prapa shishet apo kanaqet, dhe në shumë vende e ke këtë sistemin automatik, në mënyrë që kur ju ktheni shishet e zbrasta prapa, e merrni një shumë të vogël si depozit, dhe kjo mendoj se i inkurajon njerëzit për të qenë të përkushtuar ndaj këtij sistemi. For you, and I think this is something encouraging for people to do that. So it's a very high level of commitment. yeah, that's amazing. Është e mrekullueshme. Do të doja të bënim diçka të tillë në Kosovë. Vazhdoj me faktet. Finlandezët konsumojnë shumë kafe, dhe këtë e tham pak më Drinks a herët. lot of coffee. We just said that you We like do, and I think in that regard, we are not Po, only ne the konsumojmë happiest shumë nation kafe on dhe earth, mendoj se nuk jemi vetëm populli më i lumtur në botë, sepse jemi edhe konsumuesit më të mëdhenj të kafes në botë, dhe kjo nënkupton shumë. Stili i përgatitjes së kafes tek ne është pak më ndryshe. Është ndoshta pak amerikan me filter. Nuk e di a është për shkak të kualitetit apo sasisë, por finlandezët konsumojnë shumë kafe. I will see when I will. Do e shoha mund të përballoj sasinë e kafes kur të shkoj në Finland. Një tjetër fakt, baballarët shpenzojnë më shumë kohë me fëmijët se sa nënat. A është kjo e vërtet? This one I'm not sure which one is the true. I would like to think that it's equal time. Nuk jam i sigurt për këtë gjë. Do doja të mendoj se është e barabartë. Qeveria jon dhe shoqëria inkurajon baballarët të qëndrojnë në shtëpi dhe të kalojnë kohë me fëmijët. With their children. I think Mendoj se është çështje e barazisë. for example, I personally Unë personalisht kam qëndruar në shtëpi për një vit me fëmijët e mi dhe mendoj se është një nga vitet më të bukura të jetës sime dhe inkurajoj të gjithë ata që kanë mundësi ta bëjnë një gjë të tillë. who has the possibility to do the same. How was that time? Si ishte ajo kohë? Everything like baby crying. A mund të përballoje gjithçka? Fëmijë duke qarë, pelena që duhen ndëruar, me ia dhënë shishën, me vendos në gjumë. To make him sleep. Yeah, I did my best and they are still doing okay now. E kam bërë më të mirën e mundshme dhe sot janë shumë mirë. Sigurisht janë të rritur sot. Ne kemi kaluar një kohë të mrekullueshme bashk. Në atë kohë fëmijët e mi ishin 3 vjetë dhe 1 vit e gjysmë, ishin të vegjël, por vërtet e kemi shijuar atë periudhë. Është diçka që mendoj se të gjithë prindërit, nëna e baballar duhet ta shijojnë. Është pjesë e bukur e jetës. Parents, mothers and fathers should really enjoy. It's a nice time of the life. That's a very good message because in Kosovo there are Është mesazh shumë i bukur sepse në Kosovë janë vetëm nënat që kanë leje lehonie dhe qëndrojnë në shtëpi me fëmijët, e ndoshta ato detyrohen të ndalojnë punën për të kujdesur për fëmijët. children. So Pra ka shumë presion në krahët e nënave. Prandaj ky është super mesazh ku thuhet se prindrit duhet barabartë të kontribuojnë në rritjen e fëmijëve. Father and mother should equally let's say participate in children's growth. Nga ana tjetër, sa shumë njerëzit nga Finlanda dinë për Kosovën? Know about Kosovo. Well, it depends. I would say that if we look back some decades ago, I think Varet. Nëse shohim dekada më parë, të gjithë kanë pasur idenë se kush është Kosova. Unë vetëm sa përmenda presidentin Ahtisaari dhe mendoj se finlandezët janë vërtet krenar për punën që ai ka bërë. Lately, I have a feeling that we have. Së fundmi e kam përshtypjen që duhet të përditësojmë finlandezët. Ndonjëherë ende e shoh që ka pak një perceptim për një shoqëri që i takon së kaluarës në Kosovë.
maybe a little bit old-fashioned understanding of the society. So what we are doing, Prandaj po tentojmë të shfaqim imazhin modern të Kosovës te finlandezët në Evropë dhe në botë. Sepse unë vërtet besoj që këto storje meritojnë të jenë të dëgjuara dhe të treguara. And the world, because I truly believe that this story deserves to be told and more widely known. Exactly. That's amazing. Nga ana tjetër unë e di që ju flisni finlandisht, suedisht, anglisht dhe gjermanisht. Çka me gjuhën shqipe? What about Albanian? Well, not that much, unfortunately. It's very difficult language for me. Jo shumë fatkeqësisht. Është gjuhë e vështirë. Sigurisht po tentoj të mësoj dhe kam mësuar fjalë aty këtu, pasi kam qëndruar këtu për këto 2 vite e gjysmë. For more than, well, about 2.5 Words years. like faleminderit. Absolutely. Mirdita. Those that you hear every day, and those are typical words. Jam duke mësuar fjalët e përditshme, por ajo që po e shoh është se kam të vështirë të gjej ngjajshmëri në mes të gjuhëve që flas dhe gjuhës shqipe. Prandaj e kam nisur nga zero. Dhe kush e din, ndoshta një ditë do e flas gjuhën shqipe. Maybe, I don't know, maybe one day I will start a Duolingo in Albanian. Who knows? But I really Gjatë kohës sa jeni ambasador në Kosovë, ku I keni kaluar pushimet verore? Deti në Shqipëri është I mrekullueshëm. You went to seaside at Albanian. It's beautiful. It's amazing. Absolutely. I like to travel a lot, and I have. Absolutisht, më pëlqen të udhtoj shumë dhe në regjion kam vizituar të gjitha vendet përveç Bosnjë-Hercegovinës dhe Malit të Zi. All other countries I have visited, and I really like them. Beautiful places. Të gjitha vendet tjera I kam vizituar dhe vërtet më pëlqejnë. Vera është koha për të parë detin dhe është atmosferë shumë e mirë, vera të nxehta të mira, po mundohem me nda verën time në atë mënyrë që jam këtu të mësoj më shumë për këtë rajon, por gjithashtu të kem mundësinë të vizitoj Finlandën për pushime verore, sepse gjithashtu Finlanda është e mrekullueshme gjatë verës. Finland for some part of my summer holidays, because also Finland is nice in the summer. Yeah. It's amazing. I saw a lot of pictures and people. Kam parë shumë fotografi, njerëz që vizitojnë liçene duke shijuar atmosferën, mbledhje familjare dhe të tilla. Tani kur po e mendoj do të doja të shkoj atje edhe verës. Summer also. I will go to Finland. Sounds good. Absolutely. Tingëllon perfekt. So, what's your favorite? Cila është muzika juaj e preferuar? Well, I'm really a person that Unë jam person që dëgjon çkado që vjen nga radiot, por do doja që për të gjithë neve, janë ato vitet e rinis kur ne kemi krijuar një shije për muzikën, teenage years that are sort of the formative years for our taste in music. So për mua do të ishin vitet e hershme të 90-ta. Music from that era is maybe the one. Ndoshta ajo muzikë kur e dëgjoj në radio më jep atë lloj ndjenje duke më kujtuar kohën kur kam qenë adoleshent. Like remembering that time. Sigurisht mundohem të jemi informuar dhe jam duke mësuar nga fëmijët e mi adoleshent. Updated. Por definitivisht dëgjoj çkado që vjen nga radio. So I'm learning also from my teenage children what they are listening. I try to keep up, but I really listen to anything. Yeah, maybe. Ndoshta Dua Lipa dhe Rita Ora janë në playlist? Po, janë të mrekullueshme. But cili është raporti juaj me sportin? I used to do sports much more than nowadays. Më herët kam qenë aktiv në sporte, tashmë jam më shumë spektator në sporte, por si fëmijë dhe deri disa vite më herët kam qenë më aktiv. I did more. I think everybody. Të gjithë kemi luajtur futboll dhe ka qenë sporti im I preferuar, por duke qenë finlandez, duhet të përmend skiimin, të cilin e kam nisur shumë herët në jetën time. Mund të kem qenë 6 vjet kur kam shkuar për herë të parë në skim dhe ende më pëlqen. Must have been maybe 6 years old when I was in the ski slopes for the first time in my life, and I really still nowadays love to do it. And I hear that. Kam dëgjuar që Brezovica është një vend I mrekullueshëm dhe dëshiroj ta vizitoj. I wish to visit it one day. Brezovica and Rugova. Yeah. So
They are two beautiful places. Brezovica dhe Rrugova janë dy vende të mrekullueshme. Zoti ambasadore, pashë në faqen e ambasadës, keni njoftuar që keni pritur në takim profesoreshën Ardita Jahja, e cila është research manager në Savonia University. A është Ardita shembulli i komunitetit shqiptar kosovar në Finland? Kosovar community in Finland? Absolutely. She's doing really remarkable things. Absolutisht, ajo është duke bërë punë të mrekullueshme në Finland dhe mendoj se është me përfitime për të dyja vendet. Kjo besoj është inkurajuese për të gjithë që të marrin ide dhe të shohin mundësi se çka mund të bëjnë. Në një shkallë më të gjerë, mendoj se diaspora mund të bëjë shumë për t'i shërbyer shoqërisë. Janë në një mënyrë ambasador të vendit të tyre. That diaspora representatives can do a lot in increasing this know-how and do well in the societies. They're sort of like country. Vërtet më pëlqen të takohem me ta, të përkrah atë që po bëjnë dhe të shoh mundësi të reja. I really like to meet with them, support what they are doing and finding opportunities for cooperation. Maybe we need more help in... Ne kemi nevojë për ndihmë në fushën e arsimit. Finlanda është vendi me arsimin më të mirë në botë dhe ndoshta të punojë me njerëz si Ardita, duke bashkëpunuar me Universitetin e Prishtinës dhe universitete tjera, mund të sjellim praktika të mira në fushën e arsimit, sepse vërtet ne kemi shumë sfida. Other universities can bring, like, let's say, practice to help Kosovo education, because we have challenges in that field. Absolutely, education is one of the top priorities in my work here. Arsimi është top prioritet në punën time në Kosovë dhe ajo që unë tentoj të bëj është që të sjell shembuj nga vendi im, të tregojmë sistemin, të tregojmë si e kemi zhvilluar ne arsimin tonë në dekada dhe shpresoj që këto eksperienca do të ndihmojnë këtu. And hopefully some of those experiences are useful here. I always emphasize that Finland is a country without natural. Unë gjithmonë e theksoj se Finlanda është vend pa resurse natyrore. Which we could rely Dhe liderët tanë politikan, në mendimin tim, një nga vendimet më të mençura që kanë marrë, qoftë edhe para 100 viteve ose më shumë, është kur ata e kanë vënë theksin në edukim. Ne kemi kapital njerëzor dhe kjo është një arsye për suksesin ton aktual. Since we don't have natural resources, we have human capital, and educated people are the asset that we have, and I think it's a big reason for our current success that we focused on education. Në Kosovë kemi shumë punë për të bërë, sepse edukimi nuk ka qenë top prioritet ndër vite dhe tani mendoj se duhet të punojmë më shumë. We should work more and make this kind of young people to love. Dhe të jemi të rinj që e duam vendin dhe shkollimin e vërtet, jo ChatGPT. Dhe të doja të dija çka i sugjeroni kosovarët. Si mund ta zhvillojmë vendin tonë ne si shoqëri? I would like to know what do you suggest Kosovars? How can we develop our country as a society and then as a government, as a politicians? Well, first of all, I think the future looks very bright. I'm confident that Kosovo will be. E ardhmja duket vërtet e ndritshme në Kosovë. Kam besim që Kosova është në rrugën e duhur për të reformuar shoqërinë dhe për të zhvilluar shumë sektore, dhe jam i lumtur të shoh këtë zhvillim. Already during my mandate, which is not that long, I have seen a lot. Gjatë mandatit tim që nuk është shumë i gjatë, kam parë shumë zhvillim. Pika kryesore ku do doja të ndalem është ajo që diskutuam më herët, edukimi. Tani çdo kush po flet për sigurinë dhe mbrojtjen, por mesazhi im do të ishte investimi në faktorin njeri, dhe kjo do të thotë në edukim. But my message would be that invest in human beings, and that means education and all those elements that develop society in the long term. Ky do të ishte mesazhi im kryesor në këtë intervistë, sepse kjo pastaj ndikon në shumë sektore tjera. Kur ke njerëz të edukuar, njerëz me mendim kritik, me dinamizëm, kjo reflekton në zhvillimin ekonomik. Do të keni më shumë biznese dhe kjo do të gjeneronte të mira financiare. Economic prosperity. Then you would have more businesses, startup companies, and that would generate more financial and economical well-being for the people. So maybe that's my
message. That's message, and that's a very good point, because that's where Ky është një super mesazh sepse mendoj që Kosova këtu duhet të fokusohet dhe të jap gjithë energjinë e saj. Zoti ambasadori, ishte kënaqësi për mua dhe Glem Radion të ju kemi këtu dhe të kemi këtë bisedë. Të ju njohim më shumë si ambasador dhe të kemi disa këndvështrime tuaja për tema të ndryshme. Faleminderit shumë. About you as ambassador, and then to take some point of views about different topics. Thank you very much. Thank you so much. Faleminderit shumë. Ishte kjo një intervistë ndryshe kësaj radhe, e zhvilluar në gjuhën angleze me ambasadorin e Finlandës, zotin Matti Nissinen. Diskutuam për gjëra të ndryshme, u njohëm pak më afër me ambasadorin, diskutuam për Finlandën, diskutuam për Kosovën, për marrëdhëniet e Kosovës dhe Finlandës, dhe ndoshta le të themi morëm mesazhet në të cilat ambasadori shpreh dëshirën e tij, le të themi, dhe përkushtimin dhe angazhimin e tij që të bëhen ndryshime në Kosovë bazuar në atë se çfarë ka parë gjatë këtyre viteve të qëndrimit të tij si ambasador në Kosovë, dhe kryefjala mbetet edukimi. Pra të punojmë shumë në edukimin e brezave të ri dhe sigurisht edhe në investimin në arsimim. Deri javën tjetër, miru dëgjofshim dhe miru takofshim në kanalin tonë zyrtar në YouTube.